Vetëm pak kohë nga hapja në nëntor të vitit të kaluar, bunkeri antiatomik i Ministrisë së Brendshme, Bunkart 2, në qendër të Tiranës, është qëndruar në atraksion për turistët shqiptarë dhe të huaj. I ndërthurur mes teknologjisë dhe historisë, muzeu është i vetmi në vend që përdor augmented reality, eksperiencën e realitetit të shtuar që përdoret në shumë nga muzeet e botës. Kuratori Carlo Bolino rrëfen për Report TV se si u instalua kjo teknologji e re në bunkerin antiatomik të Ministrisë së Brendshme Bunkart 2, njëri si kjo e mirë pritur nga vizitorët. Po kjo është augmented reality ose realiteti shtuar në Shqipë, është një inovacion teknologjike edhe për Europa në fakt. Ekziston prej disa vitesh, por është akoma nuk është futur shumë në tregu, pse është inovacioni nga i fundit. Në disa muze europiane është përdorur për të shtuar informacioni mbi materiali që është ekspozuar. Kjo është e repar që përdoret në një muzeu shqiptar. Me anë të aplikacionit të Bunkart, në tre nga dhomat brenda bunkerit, mund të zbuloni historinë e thënë nga vetë personazhet, si Adzef Plumi, në fotomomentin e arrestimit në vitin 1967. Me anë të animimit, paraqitet dëshmia e dhimbshme e tij. Fotoja nga organet e athershme të sigurimit e paraqitur si kapja e Zef Plumit në flagrancë në tentativë për t'u arratisur. Ke 25 shtatori i vjetit 1967. Ata po më kërkojshin si Zagard Leprin, dhe njani prej tyre i cili i armatosur si qishtë më tha, "Ndal, turët nalt." Hypëm në një kamion të ngërkuar me vullnetar dhe më dorëzuan në postën tjetër kufitare në rrapsh të hotit. Në një nga dhomat e tjera të Bunkart 2, paraqitet historia e krijimit të gjandarmerisë së parë, e treguar nga një gjandar. Arma e gjandarmerisë mori paksa formë aty nga qershori i 1913-s. Batalioni Vlorës drejtohej nga majori Hysen Prishtina, ai i Beratit drejtohej nga kapiteni Ali Tetova. Me anë të animimit, dëshmia një prej bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, ose siç i thërrisnin atëherë, Fuksa, në një mënyrë virtuale, me anë të aplikacionit, do të shfaqet në smartphone-in tuaj duke folur. Spion, të gjithë më quajnë spion. Madje Fuks, që është akoma më keq. Fitoi vetëm 80 lekë në muaj, dhe këto nuk janë asgjë për këto. Njëra e që më quajnë Fuks, e denoncoj takfak. E arrestoj takfak, sepse ky është misioni im. Kuratori Bolino flet për të tre këto momente. Brenda Bunkart ne kemi përdorur tani për tani vetëm në tre instalacionet për të fuqizuar informacionet që normalisht në një muzeu është e vështirë për ta treguar me audio, me video, duke animuar disa fotot, por shumë shpejt do ta shtrohet edhe në domat e tjera dhe edhe në Bunkart 1, që është Bunkart i pari që kemi hapur. Pra, augmented reality është një instrument për të ofruar me shumë informacionet, që janë informacionet dinamike, kanë interakcion me disë vizitorët dhe muzeumit, dhe kjo është një mënyrë e re për të afruar edhe njerës. Pas një instalimi të thjeshtë të aplikacionit të Bunkart për iOS apo Android, mund të lidheni me Wi-Fi, shërbimi ofruar pas bashkëpunimit të Bunkart dhe Alp Telekom. Mjafton të futeni në faqen e Bunkart 2, shtypni AR Plus, që do të hap kamerën e telefonit tuaj, duke u fokusuar tek personazhi në foto, do të lancohet edhe mesazhi i animuar. Kuratori Bolina thotë se kjo është lehtësisht e aplikueshme për çdo që ka një smartphone, ndërsa risia, thotë ai, nuk është vetëm për shqiptarët, por edhe për turistët e huaj, të cilët vizitojnë Bunkart 2. Po kjo është e re edhe për të turistët e huaj, në fakt, që janë habitur nga kjo instrumenti kaq moderne në Shqipëri, që ndërkohë që edhe në Italia ka vetë një muzeum, ose në Gjermania ka 2 ose 3 muzeumi për dojnë kjo augmented reality. Në fakt, instrumenti shumë e tjeshtë, mjafton të shkarkoni aplikacioni, ka një buton, pas që këtë një shtypur butoni, tjeshtë du të kapet fotografia që është përmendu si foto e pjesa e augmented reality, ka disa simbolike brenda. Muzeu moderne kërkon interakcioni. Kjo është një nga instrumenti interakcionit e mundshme. Augmented reality, ose realiteti i shtuar me anë të teknologjisë mbi vendos një imazh televizshëm të rigjeneruar elektronikisht në tre foto brenda tre dhomave të Bunkart 2, duke ofruar një pamje në duki reale në smartphone-in tuaj. Shumë shpet, në Bunkart 2, do të ketë për publikun edhe dhomat të tjera, ku mund të përjetoni eksperiencën e realitetit të shtuar.